Tër që ka qenë gjallë kur më kanë lindë mu vajzat, po me njerë pas pak mujve ka vdek, po s'paku e ka përjetu edhe atë lindjen e vajzave të mija. Gjyshja nana si ka folë disa gjuhë huja. Edhe për mu ka qenë fasjonuse kur ka dalë në lagje dhe ka pas një kojshike boshnjake, folke boshnjakesh me të, kojshikën tjetër turke, folke turqisht me të. Edhe veçërisht do 30 sekonda tu e ndru gjuhën, shumë e menqër, shumë e përgatitun, po tash gratë në kohën e tyne nuk kam pas shumë prej mundësive që fatmirësisht i kemi ne sot, pikrisht për shkak të sakrificës të tyre dhe punës që ato e kam bo. Tash po e shini që brumi këtu ka fillu më bo kokra, edhe kjo do me thonë që ka ardhë koha unë e mi shti dur të mbrum. Hajde! Edhe me bo ta më në qysh duhet. Do me thonë kjo mblidhet tash, komplet. Po, mblidhet. A e dini qëfar brumi i mirë nga ka dalë? Nuk e, une që po e shoh live. Tash, unë përdori përgadis shumë recepta tjera, po janë brumna të cilat lypin kohë me ardhë pak. Po. Edhe me qenë se nuk patëm kohë për diçka të tillë, po e bojmë këto të shpejtën. Po. Do me thënë këto receta që kanë qef edhe fëmijë që përmende vajzat me bo, zakonisht kur gatuaj me fëmijë kërkojmë receta sa ma të thjeshta të shpejta që mos me kompliku procesin me qënë se jemi me fëmijë. Po këto biskota jam shumë e sigur që ka një shije shumë të mirë. Edhe sidomos kështu pas darkës me një qaj ose në mëngjes me një kafe. Problemi është që buhen qaq të mira sa që tani po duhet mi hongër. E di. Po duhet me pas shumë kujdes. Presidenta, ti qësë unë e 2 kafe, diri sa ti i bënë këto, të pim ka një kafe. A e pen kafe me sheqer të mesme, apo pa sheqer? Mesme. Të mesme. Mesme. A pen kafe si të qohësh prej gjumit ajo? E pi po, me njëherë unë qona prat orës 6 mëngjezit çdo ditë, me i përgatit vajzat për shkollë. Po. Me ju përgatit ushqimin, mu siguru që edhe teshat, edhe qantat, edhe gjithë shka i kanë gati, natyrisht bashkë me prindonin, i cili më ndihmon në absolutisht çdo punë edhe familjare edhe të tjera. Po, pasi të bohen vajzat gati edhe të nisën për shkollë, pastaj e pi një kafe. Ulem e pi kafen kështu për shefi, edhe i kryj disa punë në telefon. Na i fjalim, na i... Diçka që duhet gjatë ditës. Na i fjalim, na i përgjigje njerëzve. Tash brumi na u ka bo pak ma i butë, sësa që... Po me qënë se e kemi shkri margarinën shumë, po me gjitha të. Ne furën veç e kemi... Tash duhet me konë i gatë shumë edhe me improvizu njeri. Qatë herë je kuzhinjere e mirë, kur improvizon. E pastaj, kur shkon sigurisht në zyrë ose në punë, presidente kafe tjera jonë me kolekt? Po, me kolekt, me bashkëpunëtorët, jam të mundu mës me pi shumë, për shka